tranar, bre, rruga si jemi të morë, qa problemi se ko qa shumë ke porosit. Thamë, so ma i malë ceku në shkrimi ma i goqë. Një merit konsiderush me kanë edhe në atë kupë, për i qëmë një lejtorë matë vjetër të ekipës, si Faruku, Labinat Osmani, Dragusha. Ju në konë që kam përkro dhe... Faton Zeynullo, musim besim po. Faton Zeynullo, po që kam më dhe mik të më që më dhe të mirë. E, shumë që i kërkoj fo... I liri nuk ma... Nuk um, edhe me Ismetin këm lu masa në ej, nuk këm lu në vitin kër nga bu kampion. Që mës të hinë hak dikujna, po këta kanë qenë dhe më dhonë emnat cilat në jeve në... Si do mës pjesën tjetër që ka qenë ekipa ma e re, në kanë mojtë... Në s'ta motivun, se ata u dosh me motivu vetën më zbori se ne në gonë tri, po ne kanë mojt neve dhe më donë një farloj serioziteti edhe pse pagesat nuk kanë eksistu. Unë s'pu du me t'lo, me halu tek pjesë ati dhe halu du me me të vështë rëja. Oke, okay, e the... Ashtu kështu në ofër e kënë që. Doj t'i gomë vështë rëja, për së da. E the që... Kjo doj t'i vetë. Edhe së të vidje, ju ka motivu mu, ismet më njëshi, po... A ki ndonë një gjarë interesat kër një shku për shamon prej kur kini urtu për me shku në stërvitje, ta shto folë për këtë pjesën e pogës, kërë e marmi pogën, a e keni pasër për esen me shku derin? Ko shumë gjorje, me ismetin dhe të me ismetin dhe të mi bu tri emisioni, që të mi kalzu, që këna folë rrugës, edhe po bese që jem pak, që këna folë në analizë, ismeti konstante ka posë një gjysores minimumi para gjithë stërvitje, më s'folë për ndeshës, para gjithë stërvitje, me na jep, sidomos për atë kohë, me na jep një lloj motivacioni, një përkroje morale për pjesën edhe vazhdimësinë e kampionatit. Një pjesë interesant ka qenë që po mlidhet me paga, ishëm një pjesë prej dikon 7 ose 8 lojtarëve, ishëm bambu në lokalin këtu në Prishtinë, ku në atë kohë funksionante edhe ditën, domethënë jo vetëm rëmje. Edhe ullëm ashtu me trenir ka të klubit edhe Ismeti e ka frekuentua atë vend prej që ka qenë në mëllon i ri. Edhe porositi, 2-3 pije për së cilin, porositi edhe ushqim. Edhe na metëm se realisht Ismeti i kish kushtet në atë ku ma fështirë se sona. Edhe po thot bilinjoni bilitore pjabëm pytjen në trener bre rruga si jem të morë qa o problemi se ko që shumë ke porosit. Thonë, so ma i malë ceku në shkrimi ma i goqë. Edhe do me dhonë u lidhë tema që Ismeti në atëko kishte respekt maksimal në sidomos në vendet ku kishte edhe shoqnit më hershme edhe nuk u diskutoj ka ata e boni për arsye që neve lojtarëve të pakten në qoftë edhe një notë vetëm me na jap një farloj motivi, një farloj adrenaline, cilat shumë raste kur potencialisht e hop shumë do një loj, se zakonisht kur ka rezultate, porët zbin fort men, po kur të hup